Mos u kthe vëlla. Hec përpara, lej njerëzit. Lej njerëzit. Ti mos u kthe djathtë, mos u kthe majt, mos u kush ku met, kush çka më tha, çdo fjalë, po që po më thonë hoxh. Po le thonë vëlla pse, mos ta kanë hjek lëkurën, punë e madhe. Ata thonë, ata flasin, i kanë thonë edhe njëri që kon më i dashur tek Allahu se ti e s'u bo nomi. Njerëzit janë bën ndishëm sot. Jo vëlla, s'un duroj me më thon hallë kopën. Pse s'duron? Musa alayhis salam i ka thënë Allahut azza xhel, o Zot, e kam një dua. Përgjigj mu ja Rab. I ka thënë Allahu xhel ue ala, fal o Musa. Fal o Musa, çfarë duaje ki? Ka thënë o Zot, Beni Israel shumë po m'ngucin me fjalë. Shumë po më shqetësojnë. Me kam në kontrol Beni Israel. Çka s'ka thonë për Musa alayhis salam? Allah është marre n'këtë xhami mi përmend, do sene çka ka thonë për ta. Marre vjen mi kallzua. Çka s'ka thonë për ta? Ka lyp Musa si pejgamber, nali o Zot, nali o fjalë. Allahu xhel-le ue ala i ka thonë Musa alayhis salam, o Musa, i kisha nal, s'o problem, po s'i kom nal për veti, çka thonë për mu jo për ty. E po, a ka mujtë Allah me i nal njerëz me fol për ta? Ka mujtë, po s'u ka nal, çka s'thojnë për Allahun azza xhel? Çka s'po thojnë sot? Qa i kom bo Zotit dhe që po ma qenë këta, subhanallah. Ku është Zoti me na nimu? E fjalë tjerat, dhe u marre me një këto fjalë. A thojnë për Allahun xhel-le ue ala? E ma, hala matrona, që ju njëni që thojnë për Zotin xhel-le ue ala. Sa njeri shan me Zot, eudhu billah. Edhe Allahu xhel-le ue ala, s'ja mshil gojën. Allahi ka mundësi guhën me ja këput, apër. Guhën ja nxirr. Veç një melek, ja nxirr guhën. Kurrë s'flet ai mu, apër. Nëse qështu në dynja është kjo punë. Dynja fal, fal, ngarkohu, ngarkohu. Ku, ku, ku ki me ik? Ku ki me shku? Te Allahu ki me dalë pet? Prandaj, Allahu xhel-le ue ala që u ka mshil gojën njerëzve për të me fol. E për ty tani, e pse mos me fol për ty? E pse për mua e për ty mos me fol? Flasin hallë kolla. Qa s'thojnë? Thojnë, ai kështu te, ai kështu te, e kanë mashtru, e i shitën e, pi jashti, pi, pi marrin e, çka s'thojnë? E jo, më të Ti kryj punën që duhet, adhuroj Allahun xhel-le xhelaluhu. Mos u merr me fjalët njerëzve.